Pas paralajmërimeve se në të gjithë Europën do të ketë krizë energjetike, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka bërë të ditur se në termocentralet Kosova dhe B po ndërmerren shërbime vjetore të mirëmbajtjes në mënyrë që në vend të prodhohet sa më shumë energji. Kurti gjithashtu theksoi se për prodhimin e energjisë as këtë vit nuk do të jetë mundur të eliminohet përdorimi i qymyrit, një lëndë ndjekse fosile që shkakton ndotje të konsiderueshme mjedisore. Po bëjmë remonte të njësive edhe të Kosovës A edhe të Kosovës B në mënyrë që në muajt e dimrit, kur kosto e energjisë është më e lartë në tregun ndërkombëtar dhe në anën tjetër kur nevojat dhe kërkesa është po ashtu më e madhe, të kemi sa më shumë prodhim vendor. Ju e dini që ne kemi shumë qymyr, ne do të dëshironim që sa më parë të vijë një ditë kur nuk do të mund të kemi nevojë që të ndotet ambienti, mirë po në këtë dimër dhe në një periudhë në vijim që nuk mund të parashikojmë tani, nuk do të mund të eliminojmë natyrisht përdorimin e qymyrit për prodhimin e energjisë elektrike në vendin tonë. Kryeministri i Kosovës gjithashtu ka bërë të ditur se qeveria që ai drejton ka marrë masa për subvencionim në rast krize energjetike. Qeveria e Republikës Kosovës gjithmonë ka ndarë mjete për subvencionim në mënyrë që kostoja të mos reflektohet apo sa më pak të reflektohet tek qytetari.